E thash sonte me bujt, tha nuk bujt sonte që të herë. Unë e Luizin e du. E kam ata si djalin tem tretin. Njëri ma i mirë që i egziston botë. Pa flenjt Luizi, unë s'ku flenjt. Ne ju në kom Shkodër, po se kom taku kur. Kur ka kajt, taj kum kajt unë. Në të një fotografi me Luizin, sa jene e luntër? Shumë e luntër më jam. E kam ata si djalin tem tretin. Kum vu që 4 muaj e kum lup. E kum lup të komunja e Shkodrës, bashkia që i thujnë. E kum lup për zeren, kërkun, hirë se sun ja kum dhonë se më ka qu këj videon, që më ka qu që i dëtë vje dhe tha ta kum dhonë besën, tha që ta kum dhonë tha besën që ka me artë ti. Edhe ka me arë dhe kum ftu për drejk, e thash sante me bujt, tha nuk mu i sante që të rhe, e du shumë këta dhe kjarën, për fundimisht. Pse keni ka gjithë dashurit madhe për Luiz? Se është njeri meqëm, është inteligent, ka vujt pak Big Brother, ka kajta e kum kajtun, kur ka hangëra e kum hangëron, pa flenjt Luizi, unë s'ku flenjt, jem që para tina, kur ka kajta e kum kajtun, e du shumë edhe pikë. Bota mu që e du si fmite me. Po sot, sa jeni e lumëtur që e tapë? Sot shumë jeme lumëtur. Sot i hapi kratë, shumë jeme lumëtur. E ma e gëzunja se sot, mem që më ka dhe glavi që dy javë, unë jam shumë e gëzu me sante. Po shka jam gjendje, jam me posë kërë djallin temë. Së tisha më përmë, si treti djallë për mu. Sot tjetër, ajdi. Se djalli vogëllë më thotë, nanë që shëki djallin e vogëllë. Djali vogël më thot e nënë që ki djalin e vogël. Për qatë e din të kretë që i edu, këtë Suareka e din. Pri Suarekës këni arë? Unë e fshatit një shërë jam, pri Suarekës jam. Pri Suarekës këni arë sante? Po. Me kënë këni arë? Këmë arë me burin gati 80 vjetë. Unë i kam 72 vjetë, për edu Luizin edu kjarën edhe pikë. Po! Që shumë djeve kure për? Shumë mirë, shumë e lumë torë. Arritë me bëndë do një fatë me tonë? Jo, fatë kesisht. Po, me Oltën? Jo. Pse? Unë e Luizin e du. Pse të bëndë me dashtë dhe me pas një simpati për Luizin? Pse është njëri ma i mirë që i egziston botë. Por muë, personalisht është... E këni shikun Big Brother? Po, pa tjetër. 24, 24. Sa orë që ndroj shikun? 24, 24. Po jo? Jo. Okej, e keni pasë në rrasi me shko Shqipni ndoshta në Shkodër, me vizitu Shkodërën për shkak Luizi? Jo, fatkesisht jo, unë e ju në kom Shkodër, po se kom taku kur. E bota qef me bo një foto, po su mita. Okej, a për shkod me të ndu akoma për me bo ndoshta? Pa tjetër, dhe isa dal një foto me ta. Nuk largosh? Jo. Falnderit shumë. Në nga mirë të për të. Po, sa mirë. Thank you.